Një ditë pas ndeshjes më të rëndësishme të javës së 9 dhe të fundit për fazën e parë mes Partizanit dhe Skënderbeut të zhvilluar në Elbasan Arena të qytetit Elbasanit, policia e këtij qarku ka dhënë një deklaratë mbi incidentet e para gjatë ndeshjes që detyruan shtyrjen e takimit për mbi 15 minuta. Sipas asaj që bën të ditur policia e Elbasanit, me kërkesë të klubit të futbollit Partizani ishte hartuar plani i masave për sigurimin e rendit dhe të qetësisë për zhvillimin normal të ndeshjes së futbollit mes dy klubeve, masa të cilët ishin bërë publike që përpara se të luhej takimi. Megjithatë, sërish janë shënuar incidente, përfshir goditjen e një autobusi me tifoz korçar në hyrje të Elbasanit në unazën e qytetit, por fatmirësisht ky incident ka përfunduar vetëm me një thyrje xhami dhe asnjë të lënduar. Për këtë rast, policia bën të ditur se janë proceduar penalisht në gjendje të lirë 7 autorë, por incidentet nuk mbeten vetëm jashtë stadiumit. Vetëm pak pas daljes me karton të kuq të mbrojtësit Kalari të Partizanit, tifozët e Partizanit të vendosur në sektorin C3 të Elbasan Arenës nisën të hidhin në fush sende të palejuara, si fishek zjare, kapsola apo lëndë piroteknike, bën të ditur policia e Elbasanit, e cila shton se pavarësisht njoftimit me fonin nga drejtoria e stadiumit, këta tifoz nisën shkatrimin e stolave dhe tentuan të hynin në fushën e lojës. Ka qenë pikrisht ky moment dhe rreziku sipas policisë së Elbasanit i hyrjes në fushë së tifozëve, që ka detyruar forcat e policisë të veprojnë në përputhje me procedurat standarde dhe udhëzimeve të marra. Nga kjo përplasje kanë mbetur të lënduar dy punonjës policie dhe u janë dëmtuar pajisjet mbrojtëse të shërbimit. Për gjithçka që ndodhi mbrëm, policia ka kryer veprimet procedurale dhe janë shoqëruar 7 shtetas në komisariat, ndërsa punohet në identifikimin e shtetasve të tjerë. Policia gjithsesi ka nisur një hetim për shkatrim prone, prishje të qetësisë publike dhe kundërshtim të punonjësit të policisë së rendit publik, materiale që duhet i kalojnë prokurorisë së rrethit gjyqësor në Elbasan.